A e dini se si festoi vitiri në lashtësi? Babilonasit e Mesopotamisë së lashtë nderoni rilindjen e botës natyrore me një festival shumë ditor. Festivali i quajtur Akitu mbahej në fund të marsit, pas hënës së parë të re të ekuinoksit pranveror. Kjo festë e hershme e vitit të ri daton rreth vitit 2000 para erës së re. Romakët dhe festimi i Janusit. Viti i ri romak fillimisht korrespondonte gjithashtu me ekuinoksin pranveror, por vitet e ngatërimit të kalendarit diellor përfundimisht e vendosën atë në datën 1 janar. Për romakët, muaji janar kishte një rëndësi të veçantë, pasi emri rrjedh nga ynia me dy fytyra Janus, perëndia e ndryshimit dhe e fillimeve. Janusi shihej simbolikisht duke shikuar prapa në të vjetrën dhe përpara në të ren, dhe kjo ide u lidh me konceptin e tranzicionit nga njëri vit në tjetrin. Rembet e lashtë egjiptian. Kultura e lashtë egjiptiane ishte e lidhur ngushtë me lumin Nil, dhe viti i ri i tyre korrespondonte me përmbytjen e tij vjetore. Sipas shkrimtarit romak Censorinus, viti i ri egjiptian u parashikua kur Sirius, ylli më i ndritshëm në qiellin e natës, u bë i dukshëm për herë të parë pas një mungese 70 ditore. Egjiptianët e festuan këtë fillim të ri me një festival të njohur si Wepet Rempet, që do të thotë hapja e vitit. Viti i ri kinez. Një nga traditat më të vjetra që festohet ende sot është viti i ri hënor, i quajtur ndryshe viti i ri kinez. Ai besohet se ka origjinën 3000 vjet më parë gjatë dinastisë Shang. Festimet tradicionalisht zgjasin 15 ditë dhe priren të përqendrohen në shtëpinë dhe familjen. Pas shpikjes së barutit në shekullin e 10, kinezët ishin gjithashtu të parët që e thirrën vitin e ri me fishek zjarre. Novruzi. Ndërsa festohet ende në Iran dhe pjesë të tjera të lindjes së mesme dhe Azis, rënjët e Nevruzit ose ditës së re arrin shumë larg në antikitet. I quajtur shpesh viti i ri persian, ky festival 13 ditor bie në mars dhe besohet se ka origjinën në Iranin e sotëm si pjesë e fesë Zoroastrian. Një ritual unik që u ngrit rreth shekullit të 10 përfshinte zgjedhjen e një sundimtari novruzian, një banor i zakonshëm që do të pretendonte të ishte mbret për disa ditë përpara se të shfrënizohej afër fundit të festivalit. Zbulo më shumë kuriozitete mes mira titujve të shtëpisë botuese Albas.